Deputeti i Partisë Demokratike Gjelal Mziu dha shpjegime këtë të hënë në prokurorinë e posaçme, lidhur me hetimet e qelura nga ky institucion në ndryshimet për abuzime me tenderat, gjatë kohës që ai drejtonte Bashkinë e Kamzës. Jashtë dyreve të SPAK, Mziu tha se kishte dhënë shpjegime si person në dieni për çështjen. Ishte thjesht një drancim nga këshilltarët e PD-s në lidhje në 2019. Ai isha person në dieni. Gjelal Mziu është në mesin e kryetarëve të bashkive apo ish-kryetarëve që janë në hetim nga prokuroria e posaçme. Më herët SPAK ka hetuar të tjerë të zgjedhur vendorë në ndryshimet për shpërdorim të tyre, shkelje të barazisë në tendra apo edhe korrupsion zgjedhor.